për të ndryshimesh në rang drejtorish, drejtori përgjithshëm i policisë po ashtu ka dhënë dorëheqje në ditën e djeshme, por nuk e dim se çfarë fshihet pas dorëheqjes së tij. Një sër ndryshimesh të tjera, e çfarë do të ndodhë më tutje, si do të mund të përfshihen, do të mërohen, do të garojnë këta drejtor dhe qoftë edhe drejtori i përgjithshëm i policisë, për këtë do të flasim me kolegun Igli Çelmeta, e kam në studio. Igli, përshëndetje, mirë se vjen. Faleminderit për ftesën. Igli, ka pasur ndryshime të shumta përgati një muaj që primarje së detyrës së ministrit të ri Ervin Hoxha në krye të kësaj ministrie, po duket se kjo ka sjell një rokat në rang drejtorash, po e me në krye drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, zotin Mohamed Rumbullaku, i cili jo më larg së ditën e djeshme, sipas informacioneve që ne kemi, po ti ndoshta mund të na thuash më shumë, ka dhënë dorëheqjen nga posti i drejtorit të përgjithshëm. Çfarë po ndodh me këtë sektor pikë parë? Po, ina është e vërteta e që the, ditën e sotme, Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha hapi zyrtarisht garën për drejtorin e ri të përgjithshëm të policisë së shtetit. Por ajo që kam kuptuar gjatë këtyre dy ditëve është fakti që nuk kemi pasur një dorëheqje të Mohamed Rumbullaku dhe më pas një udhëzim të ministrit për zgjedhjen e drejtorit të ri të përgjithshëm të policisë së shtetit. Në lajme, këtë ditë ka dalë një udhëzim i ri i Ministrit të Brendshëm Ervin Hoxha, i cili specifikonte të gjithë rrugën për zgjedhjen e drejtorit të ri të përgjithshëm me anë të konkursit, por nuk kishim një dorëheqje zyrtare të drejtorit të përgjithshëm, pra Mohamed Rumbullaku. Çka të bën të kuptosh, nuk kemi të bëjmë një dorëheqje, por me një largim. Pra për ta kuptuar, ndjesë si të ndërpres, nuk e ka dhënë dorëheqje ditën e djeshme zoti Rumbullaku? Unë mendoj që nuk e ka dhënë dorëheqjen, por është detyruar ta japë dorëheqjen. Pra është një largim në mënyrë të moderuar i Mohamed Rumbullakut nga ministri i Brendshëm Ervin Hoxha, i cili nxori një udhëzim dhe u botua në fletoren zyrtare, si do të zgjidhe drejtori i ri i përgjithshëm i policisë së shtetit. Ndërkohë ne nuk kishim zyrtarisht një dorëheqje të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Nëse Mohamed Rumbullaku do largohej me dëshirë nga drejtimi i policisë së shtetit, do kishim një deklaratë zyrtare të ditë fund, një deklaratë dorëheqje. Siç ka ndodhur zakonisht. Siç ka ndodhur zakonisht. Kujtojmë edhe faktin që ish drejtori i përgjithshëm Gledis Nano doli në media lajmin atkohë që ka dhënë dorëheqje, ndërkohë menjëherë Gledis Nano reagoi dhe tha që nuk kam dhënë dorëheqjen dhe u kuptua që u shkarkua më pas nga qeveria. Gledis Nano u shkarkua, nuk kishte dhënë dorëheqjen, edhe pse lajmi doli që ka dhënë dorëheqjen. Edhe në rastin e Mohamed Rumbullakut kemi pasur një taktik të tillë, pra nuk është se ka dhënë Mohamed Rumbullaku dorëheqjen dhe menjëherë ka nisur hapja e konkursit për një drejtor të ri të përgjithshëm. Pra Mohamed Rumbullaku u largua nga qeveria aktuale, nga ministri aktual i brendshëm Ervin Hoxha, deri më sot kur doli. Çe konsideroi edhe mik, për hir të vërtetës sot mik dhe ka pasur edhe sepse më parë edhe ministri i brendshëm ka punuar në policinë e shtetit, ka pasur poste të tij në policinë e shtetit, vjen nga një shkollë e policisë së shtetit në Turqi dhe në Gjermani, pra është një person i cili e njeh shumë mirë strukturën dhe punën e policisë së shtetit dhe ditën e sotme edhe pse ai doli në deklaratë zyrtare, tha që do hapim garën dhe hapi zyrtarisht garën për drejtorin e ri të përgjithshëm të policisë së shtetit, ne ende nuk kemi një letër zyrtare të dorëheqjes së Mohamed Rumbullakut. Po ashtu, ministri i brendshëm tha që do të kemi edhe drejtor të rinj të qarqeve, të drejtorive vendore, po ashtu dhe të departamenteve në policinë e shtetit. Pra kemi të bëjmë një rokat të gjithë policisë së shtetit me ardhen e ministrit të ri të brendshëm. Ka një arsye pse ka ndodhur e gjitha kjo? Ndalemi pak tek drejtori i përgjithshëm, pastaj do të flasim pak edhe për drejtorët e qarqeve që çfarë mandati duhet të kenë, sepse është përcaktuar edhe një afat kohor për sa kohë do të mbajnë këtë post dhe pastaj do zëvendësohen me emra të rinj. Pse zoti Rumbullaku duhet të jepte dorëheqjen ose qoftë edhe të largohet nga detyra, për sa kohë, për një periudhë shumë të gjatë kohore, kemi dëgjuar eksponent shumë të rëndësishëm të politikës, me në krye edhe Kryeministrin Rama, që e kanë lavdëruar zoti Rumbullaku në krye të këtij posti, edhe një nga oficerët me eksperiencë të jashtëzakonshme në këtë detyrë. Madje kujtoj edhe ngjarjen e rënë të Pokratecit, të Egli Progës, i cili humbi jetën pas dhunës barbare të disa personave. Ishte vetë Kryeministri Rama, i cili doli në deklaratë duke mbrojtur policinë e shtetit, po ashtu edhe ish drejtori i përgjithshëm Mohamed Rumbullaku doli në deklaratë zyrtare duke mbrojtur punën e policisë së shtetit. I vetmi që nuk doli ishte ministri i brendshëm Ervin Hoxha. Mendoj që ndryshimi
në kupolën e drejtimit të policisë së shtetit ka të bëjë edhe me ndryshimin e ministrit të brendshëm, me largimin e Taulant Ballës nga posti i ministrit të brendshëm dhe me ardhjen e Ervin Hoxhës, u kuptua qartësisht që do të kemi ndryshime rrënjësore në policinë e shtetit, cilë do të niste. Domethënë se me... ka vin ministra të rinj, do të ketë emra të rinj të drejtorëve të policisë. Historikisht u ka ndodhur, i vetmi që nuk bëri ndryshime ishte Taulant Balla, i cili punoi me ato që gjeti dhe bëri ai sa mundi. Ndërsa në rastin konkret me ardhin e ministrit të ri, me njëherë u kuptua që të bëheshin ndryshime rënjësore në policinë e shtetit dhe rasti i Muhamet Rumbullakut e tregoj. Një analizë thjesht të kuptosh gjithë ngjarjen nga dorëheqja që u aludua në media dhe largimi i tij dhe hapja e garës për drejtorin e përgjithshëm e kupton qartë se kemi të bëjmë me një largim të imponuar të Muhamet Rumbullakut, sepse thash më parë duhet të kishte një letër dorëheqje u dorëhoq nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit për punën që bëri. Do largonte dhe me njëherë do hapte gara për drejtorin e ri të përgjithshëm. Ndërkohë doli fillimisht udhëzimi i ministrit për garën për drejtorin e ri të përgjithshëm, më pas sot bajti deklaratë dhe Muhamet Rumbullaku u largua dhe nga informacionet që un kam ai nuk ka pranuar të rikandidojë, pra sepse do bëhet gara me konkurs, po ashtu do është kërkuar dorëheqje rreth 10 ditë më parë dhe ka pasur dhe mosmarrveshje me ministrin e ri, nga informacionet që un kam dhe ditën e djeshme po ashtu është kërkuar sërish dorëheqja dhe Muhamet Rumbullaku ka patur mosmarrveshje sepse nuk ka pranuar të jap dorëheqjen. Mendoj që nuk ka pranuar të jap dorëheqjen, është shumë e logjikshme kjo gjë. Një person që do të jap dorëheqjen, jep dorëheqjen publikisht. Dhe deri më sot nuk kemi një letër zyrtare publike të Muhamet Rumbullakut, edhe sikur ta jap tani më pas, nuk ka më dobi pasi doli ministri në konferencë për shtyp, tha kemi hapur garën zyrtarisht për drejtorin e ri të përgjithshëm të policisë së shtetit. Ndërkohë, ish drejtori i përgjithshëm të policisë së shtetit tashmë nuk është më në detyrë Muhamet Rumbullaku, ende nuk ka dhënë një deklaratë zyrtare. Kompetencat janë deleguar zëvendës drejtorit të përgjithshëm Sokol Bishka dhe e thash edhe po e them sërish, nëse do jep të dorëheqjen, do bënte një letër lamtumire për punën 2 vjeçare që ka bërë në policinë e shtetit dhe do largohej. Po ashtu i është ofruar edhe një post i një këshilltari të një dikasteri të një ministrie të rëndësishme, të cilën zoti Rumbullaku, me sa kam unë informacionin, mos gaboj, nuk e ka pranuar, nuk e kam të konfirmuar zyrtarisht të informacion, por nga burimi më bën me dije që është ofruar një post i një këshilltari të një ministrie të rëndësishme, nuk ka pranuar. Kjo tregon që ka pasur pakanësi në largimin e tij nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Okej. Okay. Për ta kuptuar dhe ndoshta për të ngritur edhe disa supozime, sepse ne nuk e dim të vërtetën për sa kohë as zoti Rumbullaku dhe as eksponentë rëndësishëm të politikës, qoftë edhe ministri i brendshëm, nuk kanë qenë sikundër me logjikën tënde, nuk kanë qenë të sinqertë në raport me publikun, po edhe me ne, për të kuptuar pse ka ardhur kjo rokadë dhe ky zëvendësim i drejtorit të përgjithshëm të policisë. Ngjarje shumë të rëndësishme kriminale ka ndodhur ditët e fundit. I referojmë këtu kryesisht ngjarjes që ka ndodhur në Pogradec edhe në Shkodër. Në Pogradec ka patur edhe akuzat të shumta që policia është implikuar për të fshehur gjurmët dhe të gjitha provat për vrasjen e viktimës, më kujtoj emrin, Egli Progës, dhe kjo pastaj ka shkaktuar një reagim masiv të gjithë qytetarëve, të medias, po ashtu sepse ka qenë media ajo e cila ka nxjerr edhe disa detaje nga gjithë ngjarja që ka ndodhur. Nëse media nuk do të kishte nxjerr, policia do të mund t'i mbulonte shumë mirë dhe janë ngritur supozime. Tani ka padur dhe akuza sepse policia e shtetit nuk ka ditur të menaxhojë mirë të gjithë këtë situatë. Mund të jetë kjo ngjarje dhe të tjerat, ajo e Shkodrës, faktor që mund të kënçuar në këtë rokad në të gjithë policinë e shtetit? Nuk e mendoj këtë. Ka pasur edhe më parë ngjarje të rënda. Jo, ishte shumë e qartë në shpjegimin. Ka pasur edhe ngjarje të rënda kriminale edhe më parë me drejtorë të tjerë të përgjithshëm dhe nuk janë larguar nga detyra. Ka pasur ngjarje edhe më të rënda, edhe pse kjo verë solli shumë ngjarje të rënda kriminale, shumë viktima, siç ishte rasti i Egli Progës, po ashtu edhe ngjarje kriminale, atentate, të cilët sidomos në sezonin e verës janë të shumtë në vendin tonë. Nuk mendoj që ngjarjet e tilla kriminale kanë ndikuar në largimin e Muhamet Rumbullakut. Mendoj që është më shumë një lëvizje politike, largimi i tij, lëvizje politike e ministrit të brendshëm Ervin Hoxha. Po të lexosh, po ta analizosh me detaje deklaratën e sotme të ministrit, ai nuk përmend dhe nuk thot ngjarjet e fundit kriminale sollën dobësimin e policisë së shtetit, pra rendi dhe siguria nuk është aty ku duhet, por thot që na duhet një gjeneratë e re drejtuesish në policinë e shtetit, duke filluar nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit dhe drejtorët e qarqeve. Jam dakord me ministrin e ri, duhet një energji e re, duhet drejtues të ri dhe duhet ndryshimi, duhet të vinte edhe më parë ndryshimi.
E falenderoj për punën që ka bërë deri në këtë moment zoti Rumbullaku, por duan ndryshimin, duan energji të reja në policinë e shtetit. Por ajo që nuk vura re sot në deklaratën e ministrit të ri të brendshëm është se çfarë do të bëjë policia e shtetit, cilat janë idet e reja, cilat janë nismat e reja, cilat janë planet e reja të hartuara nga ministria e brendshme për të sjellë një rend dhe siguri më të mirë për qytetarët shqiptar. Mua si qytetar shqiptar më intereson rendi dhe siguria, që kur nezur, nuk na intereson një emër i ri në krye të këtij posti, po nuk ka vlerë dhe nuk bën sens kjo që thoni ju për sa kohë. Ju thoni që kjo është një lëvizje politike. Tani duhet besojmë që të gjithë drejtorët e policisë vendosen politikisht aty, se në fund të ditës ne nuk duam ta mendojmë një gjë të tillë. Atëherë kjo rokada dhe këta emra të rinj që do të sjellin një frymë të re në policinë e shtetit, do të jenë po ata njerëz që në thonjza mund të jenë politikanë, se vinë nga radhët e politikës pastaj. Patjetër, kjo është e vërtetë, dua të them është një shqetësim i madh, është shqetësim i madh dhe dua të them të vërtetën. Ne dimë që historikisht lidhja e politikës me policinë e shtetit ka sjellë këtë polici shteti, e cila nuk e bën detyrën siç duhet dhe historikisht nuk e ka bërë detyrën siç duhet. Pra dhe lidhjet e policisë së shtetit me politikën kanë sjellë si lidhjen e policisë së shtetit me bandat kriminale me krimin. Kemi shumë raste të drejtorëve të policisë së shtetit, drejtuesve të lartë, të cilët janë të lidhur të inkriminuar me personazhe të botës së krimit. E kam thënë edhe më parë, në rastet kur politika ka nevojë për vota, bëhet njësh me krimin dhe përdor policinë së shtetit në fushatat zyrtare. Do të them edhe faktin që jemi afër zgjedhjeve të vitit 2025 dhe 7-8 muaj na ndajnë nga zgjedhjet dhe gjithmonë kur afrojnë zgjedhjet kemi ndryshime në posta ministrash, por edhe në drejtorët e përgjithshëm të policisë së shtetit. Patjetër. Dhe janë dhe lëvizje, siç e thash, politike ndryshimet e drejtorëve të përgjithshëm. Por lidhja e politikës me policinë është e kahershme dhe duhet ta pranojmë të gjithë që policia komandohet nga politika. Nëse nuk do komandohet nga politika, do kishë një polici shtetit të vërtet, një organizat e cilë do të bëndë detyrën siç duhet në shërbim të qytetarve për të siguruar rendin dhe sigurin e qytetarve. Mua si qytetar më intereson rendin dhe siguria që kur nesër të shkosh të dalësh në rrugë, të mos dëgjosh krisma armësh në lokal, ku qytetar të pafajshëm vriten brenda lokal, ku përplasen bandat kriminale të cilët lëvizin në kryeqytet apo në qytetet e tjera të Shqipërisë lirshëm, kjo tregon që policia nuk e bën punën siç duhet. Se nuk e bën punën siç duhet policia? Pra fillon që këtu, që në Zanafill, pra që tek lidhja e politikës me krimin për fushatat zyrtare, për të arritur të marrë vota, e bën pjesë dhe policinë e shtetit dhe kur vjen koha pasaj për të zgjedhur shefa komisariata apo drejtues të policisë së shtetit në qarqe apo në vendet e tjera ndikon dhe politika. Pyetet deputeti i zonës, pyetet kryetari i bashkisë së zonës, do ta themë të vërtetën trot, siç është e vërtetë, kështu ndodh në Shqipëri. Pra kemi një polici të cilët është e kapur nga politika dhe vetë drejtuesit të policisë së shtetit, por edhe ato punojës të policisë së shtetit që janë të ndershëm e pranojnë të jashtë kamerave, por nuk e thon sepse bëjnë atë punë për atë rrok që marrin. Madje një kritikë që do t'i bëja ministrit ishte sot që duhet fliste më shumë për efektivet e thjeshtë të policisë së shtetit. Duhet t'i japë një suport, duhet të ndihmojë më shumë efektivet e policisë së shtetit, ato që janë terren, ato që bëjnë punën. Punën e bën efektive që janë terren, nuk e bën drejtuesi që rrin në zyrë. Ti mund të ndryshosh shumë drejtues, mund të vesh një emër tjetër, një fytyrë tjetër, por duan ide, siç e thash, duan ide, plane, afatgjate për modernizimin e policisë së shtetit. Ditë që në policinë e shtetit ende nuk ka automjete për të krijuar, për të zhvilluar operacione të rëndësishme në disa struktura që nuk kanë as karburant për të shkuar në vend ngjarje. Ka raste që oficerët e policisë së shtetit shkojnë me makinat e tyre në vendin e ngjarjes. E kuptoj ku ka arritur situata në policinë e shtetit tani. Ne mendojmë që me ndryshimin e një figure të policisë së shtetit, të paktën kryeministri edhe instancat e tjera të rëndësishme këtë kanë thënë për policinë e shtetit. Nëse do ishte kjo kështu siç thon qeveria, atëherë nuk do kishim kaq shumë ngjarje të rënda kriminale dhe çdo ngjarje kriminale është bërë si në mod tani. Ndodhin ngjarje, atentati dhe ikën largon djegë automjetin ku kanë vendosur zonë dhe largohen. Po, është një taktik që përdorin. Dhe ato ngritjet e posaboqeve janë kot. Kemi dëgjuar ndonjëherë deri më sot që të ngrihen posaboqe pas ngjarjeve të rënda të kapën autorët e krimit? Asnjëherë. Pra policia është e pafuqishme sepse nuk ka plan hartimi afërgjë, nuk ka investim kryesor e parë, nuk ka investim, duke filluar që tek rrogat e policëve të thjesht, pasi është diskutuar gjatë tyre muajve për pagat e policisë që do të rriten pagat, u rrit një rritje qesharake 80.000 lekë vjetra. Se çfarë do bëjë një polic me shumë 80.000 lekë vjetra, po ashtu edhe lekët e ushqimeve, të cilët do t'i marrin me karta nëpër supermarkete, shumë mirë, kjo është gjë shumë e mirë, por po vonohet dhe nuk është e mjaftueshme për një efektiv. A nuk është vënë në praktik? Ende nuk është vënë në praktik, sepse u miratua akti normativ nga qeveria, do vijojë, por nuk është e mjaftueshme. Nuk është mjaftueshme për një efektiv të thjeshtë policie, e cila i përballet drejt për drejt me krimin, ndërsa drejtuesi i policisë, drejtuesit e qarqeve nuk përballen drejt për drejt me krimin, nuk zhvillohet pra
më tej nuk modernizohet, më tej policia është duke qëndruar drejtuesit e policisë në zyra. Dhe mendoj që kjo është një sfidë shumë e madhe për ministrin e ri Ervin Hoxha, do të shohim se çfarë idesh do të japim më tej për modernizimin e policisë së shtetit, për rritjen e rendit dhe të sigurisë së qytetarëve. Do ta shohim në vijim, e nisim mbar me ndryshimet, pasi këto ndryshime duheshin, por duhet zgjidhen në një mënyrë tjetër, jo kaq drastike. Kjo tregon që në policinë së shtetit ka shumë klane, ka shumë përplasje mes tyre. Ka përplasje mes disë drejtuesve të ndryshëm brenda në policinë së shtetit. Siç e thash pra Muhamet Rumbullaku, ende nuk ka dhënë një deklaratë zyrtare për dorëheqjen e tij, pa dhënë dorëheqjen, del informacioni që Muhamet Rumbullaku dorëhiqet. Dhe ministri kishte firmosur një udhëzim për mënyrën se do të zgjidhet drejtori i ri i përgjithshëm. Ikli, përpara se të shkojmë në një tjetër temë, unë do doja që e fundit pyetje në lidhje me të gjitha ndryshimet në rang republike, në sa i takon policisë së shtetit, bëhet fjalë për mandatin e drejtorëve të qarqeve që është 3 vjeçar dhe mandati i drejtorit të përgjithshëm do të jetë 5 vjeçar. Tani brenda këtij mandati 5 vjeçar të drejtorit të përgjithshëm dhe këtij mandati 3 vjeçar të drejtorëve të qarqeve kanë të drejtë këto shkarkime? Po, kanë të drejtë të shkarkojnë. Pra, okay. Edhe pse kemi një listë të ri të policisë së shtetit ku thuhet që do zgjidhet me konkurs drejtori i ri i përgjithshëm. Dhe si do procedohet ky konkurs sipas tepër të kuptuar? Patjetër, do shpjegoj, do zgjidhet me konkurs drejtori i ri i përgjithshëm, po ashtu edhe drejtorët e qarqeve. Dua ta themi të vërtetën hapur, jetojmë në Shqipëri, e dim shumë mirë se kush si funksionon zgjedhja e drejtuesve në vendin tonë. Konkurset janë thjesht sa për sy e faqe, për fasadë, për publikun. E dim shumë mirë që do paracaktohet, është vendosur se kush do të zgjidhet, ende edhe pse është hapur një garë zyrtarisht, kemi parë në shumë, jo vetëm në policinë së shtetit, por kudo në vendin tonë, është për të ardhur keq që çdo drejtues institucioneve të rëndësishme nuk zgjidhet me konkurs, por zgjidhet në bazë të misive apo bindjeve politike. Edhe në herë do ta shmangin konkursin, do të mund ta apozojnë sërish. Do bëhet konkursi, do bëhet patjetër sepse e kërkon ligji, por edhe pse do bëhet me konkurs, mendoj që do zgjidhet ai person i cili do të jetë i pëlqyer nga qeveria patjetër. Dhe ka një mandat 5 vjeçar, edhe në ligjin e ri për policinë e shtetit thuhet që ky drejtori i përgjithshëm mund të shkarkohet në mungesë të përmbushjes së objektivave, si shkarkuan Gledis Nanën. Pra edhe nëse drejtori i ri i përgjithshëm do të marrë një mandat 5 vjeçar, nuk e ka të sigurt përfundimin e mandatit 5 vjeçar, po ashtu edhe drejtorët e qarqeve që sipas ligjit të ri do zgjidhen me konkurs. Pra do aplikojnë, çdo kandidat ka të drejtë të aplikojë për drejtorët të qarqeve vendore, siç ka të drejtë dhe të aplikojnë për drejtorët e përgjithshëm të policisë së shtetit, ku do ketë një komision vlerësimi, do jetë një zëvend ministri i brendshëm, i cili do i delegohet detyra nga ministri i brendshëm, do jetë sekretari i ministrisë së brendshëm, do jetë drejtori i përgjithshëm i agjencisë mbikëqyrëse policore. Këto tre persona janë komisionet, të cilët do vlerësojnë kandidatët për drejtorët e përgjithshëm të policisë së shtetit dhe për drejtorët e qarqeve. Shkurt, të lutem, ka një datë përcaktuar se kur do të nisë procesi? Procesi ka nisur zyrtarisht sot. Ditën e sotme ministri i brendshëm hapi zyrtarisht garën për drejtorët e përgjithshëm të policisë së shtetit. Bëhet njoftimi në faqen zyrtare të Ministrisë së Brendshme. Çdo aplikant ka të drejtë të dorëzojë që plëson kriteret, pra, të dorëzoj aplikimin e ti në postën elektronike të Ministrisë e Brëndshme, ose mund të shkoj të dorëzoj dorazi në Ministrinë e Brëndshme, me zjedhen e drejtore të ri të përgjishëm, më pas fillojnë dhe zjedhet e drejtoreve të qarqeve. Ok. Marklin Haka, një person me precedent penal, shumë emër i rëndësishëm i botës së krimit, ti e raportove pak minuta më parë në lidhjen që kishim së bashku, po kjo solli pastaj një reagim edhe të ministrit të brendshëm, zotit Hoxha. Sot është arrestuar ky personazh i botës së krimit në Nikël, na thuaj diçka më shumë lidhur me këtë ngjarje dhe këtë arrestim, dhe pse ka ardhur një reagim i ministrit të brendshëm në një kohë të gjatë kur nuk është bërë asnjë lloj reagimi për ngjarjet e rënda kriminale që kanë ndodhur. Ngjarjet e rënda të rëndësishme të këtij niveli. Sa i përket arrestimit të shumë kërkuarit të drejtësisë, 33 vjeçarit Marklin Haka, ai është arrestuar ditën e sotme nga policia e Tiranës në Nikël, në një operacion sekret të zhvilluar nga policia e Tiranës dhe forcat operacionale në bashkëpunim dhe me prokurinë e posaçme SPAK-u, i cili kishte shpallur në kërkim Marklin Hakën në kuadër të operacionit të revanshit të një muaji më parë, ku pas zbërthimit të aplikacionit Sky ECC, i cili është një aplikacion i përdorur shumë nga bandat kriminale, sidomos në vendin tonë, u zbulua që Marklin Haka kishte tentuar pra vrasin e Durim Bami dhe akuzohet për tentativë për vrasje ndaj Durim Bamit, i cili është arrestuar në datën 12 qershor në Dubai. Ndërsa sipas informacioneve që ka pasur dhe policia e shtetit së fundmi dyshohej që edhe Marklin Haka mund të fshihej
në Dubai, por rezultoi që kohët e fundit pas ka qenë në Shqipëri dhe u arrestua pas marrjes së informacioneve nga policia e shtetit ditën e sotme në Nigër. Është një personazh i njohur i bandave kriminale, sidomos në zonën e Nigrës. Më parë ka qenë një mik i Durim Bamit, më pas u bë armik i Durim Bamit. Sidomos zona e Nigrës shuhet për personazhe dhe eksponentë të botës së krimit që gjithmonë kanë pasur bashkëpunime me tyre, më pas janë bërë nga miq në armiq. Dhe po të shohësh të gjithë dosjen e operacionit Revanchi nga komunikimet në aplikacionin Sky, shumica e përballjeve, pra e përplasjeve të bandave kriminale të personazheve të botës së krimit, janë ato personazhe që më parë kanë qenë miq me njëri tjetrin dhe më pas janë bërë armiq për shkak të prishjes së pazareve në fushën e lëndëve narkotike apo dhe të vrasjeve me pagesë. Në rastin konkret, ditën e sotme, policia e Tiranës, siç e thashë, arrestoi në Nikël Marklen Hakën, një personazh shumë kërkuar nga drejtësia shqiptare, i cili më parë është bërë dhe atentate, janë bërë dhe një atentat në vitin 2022, mos gabojë, në Nikël, u qullua me një plumb në Novë, ku fatmirësisht shpëtoi, po ashtu është bërë një atentat në vitin 2019 në Banesë, ku mbeti e vrarë halla e këtij të fundit, e cila u vra aksidentalisht, pasi shënjestër e atentatit dyshohej se ishte Marklen Haka, i cili është arrestuar dhe më parë për veprat e tjera penale, por mungesë provash është liruar. Por në kuadër të operacionit të Revanchi, u pa që kishte prova të pakundërshtueshme që ky person ishte i lidhur me ngjarje të rënda kriminale, sidomos me tentativën për vrasjen ndaj Durim Bamit. Reagimi i ministrit që ka ardhur sot për këtë ngjarje? Siç duket, sot e ka nisur dhe ministri i ri i Brendshëm zyrtarisht punën si ministri i Brendshëm, ndoshta në 30 ditët e para ka parë, ka survejuar, ka monitoruar, ka parë situatën e policisë së shtetit, pasi do të kishte reagime për ngjarje të shumta të rënda kriminale që kanë ndodhur. Vrasje në Shkodër, dy vrasje në Shkodër, rasti i rënd i Egri Progës në Pogradec, ku bën një bujë e madhe. Që nuk pati kurrë vërtetës reagim. Nuk pati reagim, reagoi kryeministri dhe ministri nuk reagoi. Po ashtu të ngjarjet e tjera kriminale, atentatet të dështuara, plagosja në komunën e Parisit nga një efektiv polici i cili plagosi një person tjetër, edhe ngjarja dy ditëve, tre ditëve më parë, plagosja tek zona e Don Bosco, së dy personave, shumë ngjarje të rënda kriminale mes të qytetit në zemrën të Shqipërisë, të cilët me domos duhet një reagim nga ministri i Brendshëm për t'i dhënë një shtysë më shumë policisë së shtetit që të reagojnë, të punojnë, të jenë në terren. Dhe siç duket, këto 30 ditët e para ministri i Brendshëm ka survejuar, ka monitoruar, ka parë të gjithë situatën dhe sot doli me vendimin drastik, me një ndryshim rrënjësor të policisë së shtetit, duke filluar nga drejtori i përgjithshëm deri te drejtorët e qarqeve. Reagimi vonuar ky apo ishte mirë ky lloj reagimi pas kësaj heshtje për një kohë gjatë? Këtë do ta shohim, këtë do ta shohim në vijim se si do të funksionojë policia e shtetit, kush do të jetë drejtuesi i ri i policisë së shtetit, kush do të jetë drejtuesi të qarqeve, nëse do kemi po të njëjtat fytyra. Pra merret Vlorës çohen në Tiranë, Tiranës çohen në Durrës, Durrës në Thierr. Kjo nuk do të sjellë pastaj. Kjo nuk do të sjellë ndryshim. Nëse do ketë fytyra të reja, të rinj, të cilët janë të motivuar dhe kanë pasion punën në policinë e shtetit, të cilët duan të mirën në vendin e tyre, atëherë do shohim nëse do funksionojë dhe do të ketë një punë të mirë menaxhuar nga ministri i Brendshëm, pasi është personazh i kyç në menaxhimin e punës së policisë së shtetit. Është ai pra që ka komunikime drejt për drejt me drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit. Dhe në ditët në vijim do të shohim nëse Ervin Hoxha ka sjell një ndryshim rënjësor për mirë në policinë e shtetit apo gaboi si të gjithë paraardhësit e tij. Okej, do ta shohim Igli punë të mbarë në punën tënde. Besoj do të jemi sërish bashkë edhe në studio për të diskutuar pastaj se çfarë do ndodh, qoftë me konkursin, emërimet e reja dhe jo vetëm. Faleminderit për bisedën. Faleminderit juve. Mirë, kemi ardhur në fund të kësaj bisede. Faleminderit që na ndoqët.